Përshëndetje klasa 9. Tema e mësimit sot është Iliria në sundimin Romak. Ne kemi diskutuar për të gjitha mbretërit të cilat u zhvilluan në territoret ilire që morën drejtimin e shtetit ilir, pam se si këto mbretëri u zhvilluan, si ishte jeta ekonomike e tyre, pam për qytetet ilire, për të gjitha aktivitetet që zhvilloheshin brenda tyre. Gjithashtu pam se si këto mbretëri arritën të krijojnë nga formacioni i fisëve ilire në mbretëri qoftë federale apo të trashëgueshme apo jo absolute. Pam gjithashtu që ato luajtën një rol të rëndësishëm në luftën kundër Perandorisë Romake. Gjithashtu kemi diskutuar edhe për shkaqet kryesore të luftrave ilire-romake. Pra fuqizimi i këtyre mbretërive në anën tjetër të Adriatikut nuk shihej me sy të mirë nga Roma e lashtë, e cila filloi politikën e saj për të pushtuar territoret ilire, i interesonin territoret ilire, sepse nëpërmjet tyre do të kalonte më pas në pushtimin e të gjithë vendeve të tjera të Ballkanit. Do të vazhdojmë me konceptet kyç të mësimit. Perandori Romake, provinca ilire, jetë qytetare, zejtari, tregti, komunikacion, ekonomi bujqësore dhe kryengritje. Pra, të gjitha këto lidheshin me Perandorinë Romake, me mënyrën se si ajo arriti të pushtoi Ilirinë, si krijoi aty provincat e para ilire, si e ndau pra Ilirinë në provinca dhe pse e bëri këtë. Gjithashtu do të shikojmë se si ishte jeta e ilirëve brenda kufive të Perandorisë Romake. Dhe më pas se si ndryshojnë dhe ngjarjet kryesore historike që ndodhin në to, se sa ilirët e duronin pushtimin romak dhe kryengritjet që shpërthyen kundra këtij pushtimi. Gjithashtu ne do të bazohemi tek fjalori tokë komunale pronë bashkësisë fshatare si livadë pyje kullota. Kolon, banor të vendosur në Iliri që ishin sjell nga Roma dhe gëzonin privilegje dhe më këmbës është ai që qeveris një vend në emër të një mbreti. Pra, fjalor, toka, komunale, kolonët ishin banorët që u sollën në Iliri nga Perandoria Romake dhe më këmbës është ai që qeveris një vend në emër të një mbreti. Ne do të shikojmë për se si Roma pushton Ilirinë në fund të shekullit të parë para lindjes së Krishtit, me thyerjen e ushtrive ardiane, dardane dhe gjithë mbretërive të tjera, Iliria hyn në sundimin romak në shekullin e parë para lindjes së Krishtit. Për ta pasur më të lehtë për ta drejtuar Ilirinë, sepse Roma po pushtonte ndërkohë edhe vende të tjera, dhe për të pasur më të lehtë për t'i drejtuar dhe për t'i pasur në ndikimin e saj këto shtete, ajo krijon provincat dhe krijon katër provinca ilire që ishin Prevalitania ose Prevali, Dardania, Epiriri dhe Epiri i Vjetër. Kjo solli pra coptimin e Ilirisë. Pushtimi romak dëmton në rënd ekonomin. Pra, ato Roma e lashtë, dogji, pushtoi, plaçkiti, të gjitha vendet që ajo i pushtoi, arriti që të merrte të gjithë pasuritë e këtyre vendeve dhe t'i çonte në Rom. Kjo solli fuqizimin e Perandorisë Romake, po këtë gjë bëri edhe me ilirët. Pra, trajtimi i tyre ishte shumë i rënd, u morën, u grabitën të gjitha pasuritë e ilirëve dhe jeta ekonomike e tyre u bë e vështirë akoma më tepër për shkak të taksave që ato do t'i paguanin Perandorisë Romake apo të ardhurave që ato do t'i jepnin Perandorisë Romake. Ilirët nuk e kanë pushuar kur luftën e tyre kundër romakëve, asnjëherë nuk janë pajtuar me pushtimin nga Roma e lashtë. Ilirët në Perandorinë Romake. Pra, thamë që Iliri pushtohet në shekullin e parë para lindjes së Krishtit, ju nënshtrua Iliria e Jugut dhe më pas Iliria e Veriut. Pra, fillimisht u nënshtrua pjesa jugore e Ilirisë dhe më pas u kalua në Ilirinë e Veriut, ku përfshihen mbretëria ardiane dhe dardane. Në vitin 27 para lindjes së Krishtit, Perandori Oktavian August organizon para senatit ceremonin e
e paraqitjes së Iliris dhe dorëzimit të Iliris në duart e Perandorisë Romake. Pra, Perandori Octavian August dorëzon Ilirin në duart e Perandorisë Romake, ia dorëzon Romës. Kjo të shënon edhe pushtimin e plot të Iliris nga Perandoria Romake. Iliria ndahet në katër provinca kryesore, thamë Prevalitania me qëndër Shkodrën, Dardania me qëndër Shkupin, Epiri i Ri me qëndër Durrësin dhe Epiri i Vjetër me qëndër Nikopojën. Pra, këto janë katër provincat ilire në cilat Roma e ndan Ilirin. Roma zbaton politikën për Ça dhe Sundo. Provincat administroheshin nga Mëkëmbësi, pra Mëkëmbësi e thamë që ishte i dërguari i mbretit. Ai kishte pushtet të pakufizuar, drejtonte pushtetin ekzekutiv, gjyqësor, financiar dhe ushtarak. Pra, kjo ishte situata e Ilirisë nën sundimin e Perandorisë Romake. Jeta ekonomike me pushtimin e Ilirisë ishte shumë e rëndë. Ilirët jetuan dhe përjetuan kushte shumë të këqija të jetesës së tyre. Çdo gjë u rënua, u plaçkit, u vodh nga Roma. Pra, kjo tregon që situata ekonomike në Iliri ishte mjaft e keqe. Gjatë pushtimit, Iliria pson dëmtime të mëdha ekonomike shoqërore, plaçkiten shkatërrohen digjen qytete. Robrit e luftës mereshin dhe ktheheshin në sklever që punonin për Perandorinë Romake. Popullsinë ngarkuan me taksa. Ndërsa, kjo ndodhi gjatë shekujve të parë dhe të dytë. Tani, gjatë shekujve të tretë dhe të katërt, fillon një ripërtëritje e jetës ekonomike në Iliri. Një ripërtëritje e qyteteve, fillon një zhvillim i këtyre qyteteve, krijimi i qyteteve të reja, apo rregullimi atyre ekzistuese. Gjithashtu fillojnë dhe vjen në punë ato minjerat e arit dhe të argjendit, që me cilat Iliria mbahej në atë kohë. Mori zhvillim zejtaria, tregtia dhe komunikacioni. Pra, çfarë tregon kjo? Zhvillohet nxjerrja për punimin e mineraleve, minjerat e arit, argjendit, ekurit, bakrit në Dalmaci dhe Dardani u bën pronë e shtetit romak. Pra, kjo tregon një hap gjatë shekujve të 3 dhe të 4 të zhvillimit të ekonomisë në Ilirin e lashtë. Gjallërohet tregtia, zhvillohet komunikimi detar dhe tokësor. Duhet të themi që gjatë pushtimit Romak të Iliris, Iliria pson edhe një zhvillim të rrugve dhe të gjithë komunikacionit. Pse ndodh kjo? Sepse Romës i duhet të krijonin rrugë të reja për të kaluar ushtrit dhe për të vazhduar pushtimet në vendet e tjera. Roma, pra për interesat e veta ushtarake tregtare, ruajti rrjetin rrugor të Iliris dhe e përmirëson atë. Krijohet një rrugë, rruga e Ignatia, e cila lidh Dyrau, Apollonin, vazhdon përgjatë Shkumbinit, në qafën e Thanës, në Selanik dhe arrin deri në Konstantinopoj. Krijohen rrugë të cilat lidhin Veriun e Iliris me Jugun, apo rrugë të tjera të cilat lidhin pjesën e Moravës dhe Vardarit për të kaluar në Selanik dhe deri në Konstantinopoj. Pra, krijohet një rjet rrugor ndër Ballkanik. Edhe njerë ndërtuan rrugë që lidhin bregdetin Adriatik nga Veriu në jug, rruga që niste nga Danupi në përmjet luginave të Moravës dhe Vardarit dhe përfundon në Selanik. Ekonomia bujësore fillon në Romë, ndryshon edhe mënyra se si ato do të drejtonin ekonomin e Ilirisë. Ndryshon pra ekonomia bujësore, krijojnë latifondet dhe latifondistët. Latifondet janë toka të mëdha të cilat kishin pronarët e tyre latifondistë. Tokat pjellore shpallen pronë shtetërore, pra kur themi pronë shtetërore, pronë e romakëve. Ju shpërndan pronarëve romakë,
kryesisht atyre ushtarve të cilët vinin nga Roma dhe ishin veteran të luftës, të cilët u vendosën në Iliri dhe u quajtën kolon. Pra kolon ishin ushtarët që erdhën dhe u vendosën në Iliri. Lindën pronar të rinj që krijuan ekonomi të mëdha bujqësore. Këto ekonomi të mëdha bujqësore u quajtën latifonde. Latifondet ku krijuan? Në territoret e mëdha, në zonat fushore, apo në luginat e lumenjve, apo në zonat bregdetare. Në bujqësi ekziston prona private dhe komunale në territoret e brendshme. Si ishte jeta shoqërore? Latifondistët ishin me origjinë ilire dhe jo ilire, por ato ishin njerëz që ishin përkrahës të sundimit romak, ishin përkrahës të Romës, ishin njerëzit e pasur në Iliri. Në fshat dallohen tre shtresa: fshatarësia e lirë që zotronte prona të vogla të kufizuara, latifondistët dhe fshatarësia që kishte humbur tokën dhe punonte si argate në latifonde. Pra këto tre shtresa ishin latifondistët, pronarët e mëdhenj të tokave, fshatarët e lirë dhe fshatarët të cilët punonin tokat e latifondistëve. Qëndresa ndaj pushtuesit romak. Ilirët asnjëherë nuk janë nënshtruar sundimit romak, ato e kanë pritur Romën gjithmonë me luftë, janë përpjekur të mbrojnë territoret e tyre, të mbrojnë vendin e tyre nga pushtimi, por ka qenë e vështirë për ta, sepse Roma ishte një nga fuqitë më të mëdha të kohës dhe me një ushtri mjaft të fortë dhe moderne për kohën. U zhvilluan shumë kryengritje ndaj Romës, një nga kryengritjet ishte ajo e viteve 6 deri në 9 të erës sonë, që u diqej nga Bato dhe Kliti. U krijua ushtri e fortë kryengritse me 200.000 këmbësorë dhe 9.000 kalorës. Fitoret e kryengritësve trondisin thellë senatin romak. Pra Roma e ka parë gjithmonë që ilirët kanë protestuar ndaj sundimit të tyre dhe nuk i kanë kushtuar pak Romës së lashtë. Fitoret zgjatën 2 vjet, romakët nëpërmjet politikës së tyre për çaj e sundo, nëpërmjet intrigave të tyre, arritën që të përçanin kryengritësit dhe të shtypin kryengritjen. Në kryengritje të ilire, është e rëndësishme për të thënë që kanë marrë pjesë edhe gratë ilire. Kjo ishte tema e mësimit për sot, pra ne mësuam se si Iliria ra në sundimin romak, mësuam se çfarë ndodhi në Iliri gjatë këtij pushtimi romak, se si u paralizua jeta në fshat dhe jeta qytetare. Gjithashtu ne pam që ilirët janë përpjekur gjatë gjithë kohërave të ruajnë identitetin e tyre kombëtar, të ruajnë territoret e tyre të paprekura, megjithse ishin përballë një ushtrie nga dhe një fuqie nga më të fortat në Rom. Të gjitha këto ngjarje historike tregojnë që ilirët ishin një popull që e kanë dashur gjithmonë lirinë dhe kanë dashur të jenë të pavarur në trojet e tyre. Kjo ishte tema e mësimit për sot. Faleminderit.